4 prokuror, 2 oficer të policisë gjyqësore, 17 ditë hetim, 35 persona të marrë në pyetje, 200 orë gjithsej seanca pyetje përgjigje, 9 orë seanca më gjatë, 3 ballafaqime, 3 fashikuj me fletë të dosjes, 3 akuza për 3 persona dhe 2 kërkesa për arrestime. Por a është ky fundi i çështjes së ndoshi? Jurist nga më të njohurit në vend dhe analist të politikës morën edhe njëherë në analizë në emisionin Debati në Channel One të gazetarit Roland Qafoku. Çështjen më të debatueshme të ditëve të fundit, ato të dy deputetëve, Tom Doshi dhe Mark Froku, për të cilët prokuroria i kërkon kuvendit të jap okay për arrestimin e tyre. Por ish ministrin e drejtësisë, Shefqet Muçi, kjo kërkesë ka disa mangësi. Prokuroria për mua në rastin konkret është e nxituar. Është nxituar për disa arsye, po themun. E parë punës një herë për dëshmi rreme edhe kallëzimin rreme ka marrë për dy, sipas del në publik, del edhe kallëzimin rreme edhe dëshmi rreme. O kallëzimin rreme, o dëshmi rreme. Se ai që bën kallëzim nuk mund ta marrësh dy herë për të njëjtin gjë. Ndërkohë në aspektin politik, akademiku Apollon Baçe dhe pedagogu Zylyftar Bregu japin argumenta të ndryshëm ku bëjnë analizën kush fitoi dhe kush humbi politikisht në këtë histori. Unë nuk parasnoj maksimum nga kjo gjë, ama paras këtë që nuk do guxoj më në njëri që ta bëj kaq hapët në zgjedhjet që vijnë. Në këtë zgjedhje ka qenë skandal në këtë mes. Për sa i përket shefave, padyshim që ata janë në rast se unë marrë punë, do thot një bodyguard timi nëse njeriu tim kriminal, atëherë edhe unë zhyhem në këtë mes. Nuk shof një ndikim në zgjedhjet lokale, shof besoj një proces që do të eci ajo që quhet dekriminalizimi i kuvendit. Me kandidatët për kryetar bashkisht? Po, me kandidatët për, në base do reflektohet që në këtë moment, por shof për zgjedhjet e ardhshme parlamentare.